Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Falenderimi të konë Allahu të zëvëgjel, atë falenderojmë për e ti ndihme dhe falje kërkojmë, salavatët i adërgojnë a Muhammedi sallallahu aleyhi ve sellem, familje së ti shukëve të ti dhe kretë muslimanve që e kanë ndjekur rrugën e Muhammedi sallallahu aleyhi ve sellem dhe ndjekin dhe rinditën e gjykimit. Ky është dersi i 37 i mëral, kemi qenë para Ramazanit, kemi qenë duke folur rrëth 20 haditeve të imam në vevijut, dhe kena arritur të kaditi 13 i mëral. Zotë që ata tjeti kena kompletu me kërejt shka mujna me nëzirë për haditit. Por e nga përpi sa ma kështu ma si përfatsisht gati të ujse, haditet si përfatsisht mi pull për ato haditet. Por 20 haditet e imam në vijet dhe kënë, amo, halë nuk jemi në gjysh të haditit. Jemi tash të haditi 13 i mëral. Dhe haditi 13 i mëral, haditit vjen për e nesit. Radi Allah, Anas ibn Malik. Enes ibn Malik u shok i pejgamberit. Malik ibn Enesi është i pari me dhebit Maliki, që mi dalu adin kur nga truhet në emër. Për Enesin, radiallahu anhu, inshallah, dhe vjerani me folë. Por njëherë, të këshirë me pak të klasmi për hadithin e 13 me radhë. Unë do të vazhdoj, se qëllimi jem është ta përfundoj 20 hadithet, ti përfundoj. Ndërsa, kjo hadith që me për Enesit e ka sill Imam Buhariu dhe Muslimi, tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, la yu'minu ahadukum hatta yuhibbu li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Nuk ka besuar asnjëri për juve, nuk ka besuar asnjëri për juve derisa ta don për vëllain e vet atë që e don për veten e tij. Mesalam. Do thot nuk ka besuar asnjëri për juve derisa ta don për vëllain e vet atë që e don për veten e tij. Hadithi ky pak fjalë, por i rëndësishëm është shumë si hadith. Bili për tyre Ebu Davud e Sijistani, kur ka folë për këtë hadith, ka thonë këtë hadith është prej haditheve që thuj se kërejt islami silët rrëth që ti hadithit. Kërejt islami. Së mbarësia në botë kështë me shku, së të mirat në ruzullin të kësur këshin me hecë, së vlëznilaki, së dashuria mes vëllezërve, so dashuria mes të afërmve, so të mirat, so lidhjet e forta kishin me qenë, nëse kishmi me punu veç me këtë hadith. Edhe so njerëz kishin me qenë ashtu si sebeb, por udhëzimin e plot njerëzve të tjerë, veç me hesë me këtë hadith. So njerëz nuk kishin me mit pak onasht, pra pambetur, veç me punu me këtë hadith, se hadithi tha, nuk ka besu ndo njeri për juve, deri sa ta dënë për vlavin e vetë, atë që dënë për vetën e ti. Ti ta shëmot vetën tënde. Nëse eshe që ti nuk je ka e dënë, nuk je ka e dëshirën për vlan e ti, për vlan tëndë, atë që dënë për vetën tënde, di se imoni jëtë ka problem. Hadit i potët nuk e besu. Deri sa ti se dënë për vlan tëndë, atë që e dënë për vetën tënde. Vlau këto është për qëllim, vlaun tëndë musliman. Nuk është fort për qëllim veç vlauvin biologjik, të nonës për i nonës dhe babës, ose veç për i babës, ose veç për i nonës. Po së është për qëllim vlaun musliman, pa më vërësi që aki vlaun nonës babës, a veç nonës, a veç babës, apo vlaun musliman vendit tëndë, fshatit tëndë, ku jetën, qytetit tëndë, shtetit tëndë, ruzullu të kështë krejtë. Se dënë, nëse ti po të rahatime post, të mira, knaqësimi post i këtu, por s'ki qef, vlavi jetë për shambull në Prishtin, ti jetë në Lipja, e në Prishtin a i s'ki qef me post të mira. Imoni jesë është në regullë. Nëse ti në Kosovë, dënë vish në Kosovë t'jemi mirë, e vlëzërit tu për shambull në Gaza atje, zënë me komirë, s'ki qef me komirë, imoni jesë është mirë. Nëse ti këtu mirë, po vëllëzërit tu musliman në burë ma atje, zdojnë me ko mirë, imoni jëtë nuk është mirë. Imoni ka problem. Pejgamberi alaihi salatu vesselam, këti njeri tha, nuk ka besu ndë njoni për juve, deri sa ta dënë për vëllën e vetë musliman atë që dënë për vetën e ti. Ndërsa njëri për djetarëve qërë, El Feshti, është një për djetarët me thebi Shafi'i, për këtë hadith, për vlerën e këtij hadithi, thotë ky hadith është rregull në Islam. E që ky rregull thotë është ai rregulli që ka urdhëruar Zoti në Kur'an.
Kur Zoti në Kur'an ka thonë, wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu. Ju kapuni për dinin e Zotit, kapuni për litarin e dinit Zotit, kapuni për fen krejt e mos u përçani. Ky dietar që përmendaj me dhëbet e Shafi'i ka thonë se është për qëllim ky hadith, çu ky ajet bashkohet me çit hadith. Do më thonë, kapuni për fej e krejt, e mos u përqani. I bjen të ashtjelona tjetër, duje për vlavin tanë, që ato që e dënë për vejtën tanë, dhe për këta, disa fra djetarë, thash, kënë thonë se kjo hadith, është që përmenda Davud e Sigistani, ka thonë, krejt feja silët, nëse ne me retire, këllësen mirë, që këtë hadith, kime vrej që krejt, dishka prej, thuj se krejt prej fejës, dishka ka më kopë në që këtë hadith. E disa bili thanë, prej katër shtyllave të fejës, nëse ndojnë haditet, ose kur ti të bujnë haditet, ajetet, fejën e ndojnë në katër shtylla, një prej katër shtyllave ka me konë që kjo hadit. Apo e vreni se sa, i rëndësishëm, është kjo hadit që ta pejgamberi alejhi, as-salatu as-salam, se nuk ka besu ndë njëri prej juve, deri sa, kur, deri sa ta dënë për vëllane vetë atë që e dënë për vetën e ti. Kja, fjala nuk ka besu, nështë e përmend me dhe pak më poshtë, vetëm se fillim është të hadithi që është të bukfalë. Por nëse tjerë hadithi nuk do të kuptohet në atë në kanë tjetër, që nëse... nuk do të kuptohet në kanë tjetër që ti nëse se dëmë problemin e vetë. Ti po ki qepë mi posë kushtit mirë, edhe me konë rahatë, por nëse ti si dënë për shukën tanë musliman, lavin tanë musliman, të afrimin tanë musliman, se dënë dhe shka qëtu, nuk do të kuptuhet prej haditit se ti si e musliman heq. Se haditit nuk ka besu. Zdo të kuptuhet kësile haditit që si e musliman heq. Por shka do të kuptuhet? Do të kuptuhet se e ki imonin tanë të mangët. Për nga që kjo e vreni, qoftaj njëri tjesht, qoft një imoshuar, një iri, qoft edhe hujgjë, nëse s'ta dën ty ose hoxhës tjetër, që s'ka kurfar pengese me ato, s'ka kurfar mos pajtime të thjesht, veç pse ai është hoxh, ai pse ka arrit, ai pse po din, nëse këti hoxhës tjetër, veç pse ako tash i noti, nuk e ko qep, nuk po i pëlqen, pse ai hoxha ko, ai hoxha është ngrit, ato zotja ka ngrit, ati zotja ka modije, edhe pse hoxh, s'ka lidje. Vetëm se hinë që të hadit. E që i bjen, imoni i ati hoqës në kuftë hoqë, është i mangët. Edhe nëse kjo dhe qështë i dunjos hinë, nëse për shumë njoni, në dunjoni hoqë, pezam, i ko kushtet mirë. Një hoqë tjetër, si ko bashkë mirë. E ko i noti, e gjelëzën, nashtë dhe përgojën, e sene, veç se kjo i ko kushtet mirë. Ka hinë që këtë hadit. Qëka i bjen? I bjen këtë hadit se kjo e ko imonin e ti të dëbët. Por që ke imonin e ti të dëbët, shka për i bika, dhe që pas ka dëbë që ashtu? Jo, tash do t'i përmemi do regula që nëzirën për haditit, por kjo i bjen që ti si musliman, ti si musliman, qëftë hëgjë, gjemotit i ishtë, i moshuar, i ri, që lidë, nuk ja dënë, ato që dënë për vetën tëndë, si ja dënë vlavit tëndë, a di shka i bjen? I bjen që ti i mëkatar, më mëkat të madhë, tu i ne që shpe. Tu i në nëshpi më katë njënë e të tonë së përbaj kur gjonë. Se në së përbaj të keqe? Shumë mirë jam, kujtë si e hinë, hakë, asë kur gjonë. Asë nuk e kam rejkan, asë nuk e kam mytë kërkan, si kur që pandu në të rasët për dhe të fundit. Asë se kam rejkan, asë se kam mytë. Mirë, po, me bo me pytë, a i vetën e vetë, le ta pytë zemën e vetë. A ki qef këshia jëtë me kosë si kur ti që ke arritë, në amdela ke arritë, ke bo pasurije, ke bo, ke bo. A ki qep, nuk më përgjën, s'kam qep. A i vesh me bo monolog me vetën e ti, s'më përgjën, s'kam qep. Që këtë tuj nëjtë në shpesh me katori madhë. Ta di? Jo i vëgën, me katori madhë. Oshtë, vesh pse nuk ja dënë vullatëve atë që dënë për vetën e ti. Nësa djetarët e në tonë, të kjo hadith, do të kuptuhet edhe e kundërta e hadithit. E kundërta e hadith është, hadit i fillimisht po thot, nuk ka besu ndo njëri për juve derisa ta dënë për vllane vetë atë që dënë për vetën e ti. E kundërta është, s'ka besu. Ai, i cili, një sen që ka s'ko qef për vetën e ti, i alen vetës me post qef për dikan tjetër. Ti s'ki qef me ko për shambull ignorant. Ti s'ki qef me ko ignorant, po ki qef një këshia jëtë me ko ignorant. Ti për shambull,
s'ki qef me ko i varfër, por ki qef një i afërmi juti, një musliman me kon i varfër. Ti s'ki qef për shumë me kon qaqës ose që se merë vesh atë shahadetin me ta në aspektin e thejës po flasë, asë shahadetin zdi me ta thonë dhe asë me ta përkëthy, ti s'ki qef për vete. A më ki qef për këshin të amdë, e të afërmin të amdë, e muslimonin tjetër. Këtu kuptuat e kundër të hadithit. E para ke, nuk e besu dhe riso ta dush për problemin tënd, atë që dëm për veten tënde, e kundërt është s'ke besu hale, derisa nuk e urren atë që se pëlqen për veten tënde, mos ta pëlqesh për vllamin tënd. Kjo ide janë pasaj zbërtimi së dytës, të parës është ty ta ka dhënë Zoti mundsin për një fen, alhamdulillah. Se ki imonin e plot, se ki imonin e plot derisa s'ban edhe ti në vllamin tënd është ti vetëm për din fen, alhamdulillah. Një hoqë, i kësë hoqëa, për din për vete, a më gjemotët i s'ja kalë zënë, fejen, i bjen që është hinë këtë hadith. Më katorë hoqëa të njëjtë, vetë pëse s'pja kalë zënë, se për vete për i din senet, për vete për i din, a gjemotët hitë s'ja kalë zënë, si anin pëse gjemotët i ti për shamëll janë për tuke. Kështë shpejen për thamë, janë për tuke s'morin me shkurgjon, asë nuk i ma dersë, nuk i ligjeran, asë kurgjeq, atër ka hinë që këtë hadith. Por edhe kundërta, se për veti përko që e meditaj, ndërsa për gjemotin spianin. Edhe thashe kundërta, nëse e shenë një, kundërta kuptuat shtesa, nëse e shenë një të shukin tanë, një tafrin tanë, një vlavin tanë, një dashamirin tanë, mësliman, që është o shumë një randë. Një përfyrje, një randë, së përfyrje, një randë përfyrje. Po së dinë, nuk dinë. Edhe ti e ke mundësin, e ke mundësin, ti për të rosti, mundësia që ti qatina mja të hek vretin. Nëse e shetë e bu një shirkë të vëgël, një shirkë të vëgël, se kë shirkë të dohati madhe vëgël, pezam. Edhe nëse e shetë e bu një shirkë të vëgël, ja të hek vretin. Mo, vëllë jam. Vështë gjojnë me tu, dhe një mirë, mo se nuk banë që shto. Se kjo shirkë i vëgël. Shirkë i vëgël kështë kërsënur me zjarë në gjëhnemit. Edhe janë se për spjegal. Sa që dikur që ka thonë, me bo më bo që i shirë kënë e vëgër, gjithë që i shkime hinë e në gjëhnem. Pa në gjalli mirë se dush, bërë i mirë, grë i mirë, për dhe sa ki shirë kënë e vëgër, gjithë që i shkime hinë e në gjëhnem. Kjo me ndimë me sudi bile. Pasaj, e shepër shumë njënë, së dhjasë më folë. Mi për ti rrenë me tonë, ti ke mundësin për ta përmirësu, edhe nuk e përmirësën, e lenë, kur gjusë të pengën, ko mundësin e ha naj pekop, naj penges që ti sumën e shmja të hekë vrejtjen, po këtu s'pët pengër kur gjonë, ti sja të hekë vrejtjen, ke hinë që këtë hadith je për e atyre që hala nuk është plëcu imoni imonit. Që ka nëzirëmi pak ma konkluza për hadithit, për e ty në nëzirëmi që për e të mirave që nëzirë për këti hadithit që mushtu një loj, kjo hadith në nëzit mushtu dashuria në mesin e muslimanve. Kjo hadith në nëzit mushtu dashuria, se ti nëse një vlavit tanë musliman që rrinë vesh me tonë, shkën të emësu, të i pëtë senet, shkën të emësu, do të këshia shkën së po kishe për vetën tonë, së po dënë mi alon aste aj tjetëri, atëherë, nështë edhe padoshqin tonde, ka mushtu dashuria me steje dhe ati, ka me të respektu më shumë. Po nëse ti, bohën shë për shambu nëse, pezom një huqë, në kej që atë veni ku banda vetaj, ja të hekë vetëm, i zbanë qështu, do qështu, Allahu është tënë, dashuri, veç në praktikimin e këti hadithit, një prej senave që ka nëzirët, është shtimi dashurit mesin e muslimanve, forcimi, e tjeta që përfitot, forcimi i lidhjeve të muslimanve, që tjera lidhjet kemi unë me ty, kur vazhdimisht në të të heki vrejtën, edhe ti mu vazhdimisht më të heki vrejtën, vazhdimisht në të mësej di shka trej, shka unë e ditë i se din, edhe kam qef edhe ti me ditë, sikur që, ka thonë Imam Shafiu, Rahimullah, ka thonë kur përmësej një sen të re në fej, ka thonë po kam qef krejt trup jam më bo vesh. Pse? Se më të qysh ku për një që atem për knaqë që të veshi. Po kam qef më bo ketë trupi vesh më knaqë ketë trupi. Nëse qështu po du për vetën time, nëse një njësit të mëse dhe ty. Hej, së të lezohë një shka të re, e mësohë një sen të re në fej. Që të kalëzaj, atër kam më bo në lidhjet mes neve, dashurien mes neve kam ushtu, edhe lidhjet mes neve kanë me u përforcu. Edhe sa në tjera që ka të nëzirë në për këti hadithi, mbetën në rodhën e ashme, për kështë hadithi 13 me rodhë të kë 20 hadithit e imam në vjët, dhe hadithi ke nuk ka besu ndë njëri për juve, deri sa të adën për vlanë vetë, atë që dënë për vetën e ti, walhamdulillahi, robbil alemin.